Po këngët e Mozës. Po demonstrojmë, po si ishte ajo, Jo, jo. demonstrojmë? Jo, Hiç manifestojmë. fare, Moza s'do bëj asnjë tekst as për njërën nga ju, as unë s'do bëj, ne të dyja do bëjmë në Mirë. gjë vepra Po jo, unë do bëj se monumentale. kam plot. Atëherë. Po ikën mos bëj për këto mi. Po kush janë këto që thu këto? Për gjitha juve. Për gjitha neve, Që po pse neve e paragjykoni vendosëm? Kush të neve. paragjyku, po pse flet koti? Po jo, unë s'flas kot, se Po i unë të e fuj di. pra Po jo. kot. Ore, në Nuk fund të flas kot. ditës është kompozitori që vendos Se për unë kam veprën e vet. përboj me ju. Ja fute kritikë. Me Ti do të më Estrada. lidh mua Moza me filanin, do lidhesh, është do bësh një Po këngë. tash ti të Leme se do a dua lidhesh, për Moza, këtë, e dua patjetër për që do Tashi- lidhesh tani, po më përpara ishte puna. Ore, po s'ku e Tani- dinim, moj, e dinim neve Po që... sa ju ziheni qyret me prandaj. S'është puna jo, që po unë bëj thu, jetë pa vetë zotin, shumë pse të flet izoluar. Unë s'po Soni, flas ke kot të me drejtë. jetu fol. Unë Flas vetë tamam. bëj jetë Jo, jetu shumë të fol, izoluar. krejt Flas kot me tamam. bindje tuja. Jo, nuk jam dhe jam të bindja, pa për fakte. çudi se çaj tu thonë. Mirë, mirë, në rregull. Me fakte, po i ke gabim pra, se nuk janë Shiko, ashtu. për Zhakun edhe mund t'jetë kjo, po unë bëj jetë shumë të izoluar dhe kështu që as jemi... Po jo me Moze, Bëj dëgjo, jetë shumë të në izoluar. krijim nuk vendos unë, edhe në të kënduar. Ai thotë jo s'ke për ta bë, ore është kompozitor në fund ditës dhe s'ka asgjë personale as me, thotë prit se mua nuk më përshtatet kjo. Sa debate kam unë kështu, ti merr personale. Për çfarë duhet i marrësh personale? Sa debate kam unë në studio, unë kur si marr personale? O Soni, ju nuk kërkoni fare për te asaj që njihni. Kush moj Nuk kërkon? kërkoni, unë Neve e di në qoftë shumë se mirë çfarë kemi, bëni ju. jo. E mirë. Se i të Tashi fol. ajo është në botën e vetë lëre O, shpreh ti- njerë. Po jo me po, unë ti të parashu, nuk e hedh fare. Neve gjëja që kemi më problematik është teksti, kush nuk do. Të ketë neve sa herë vjen kënga për tekst, pastaj ka edhe një gjë. Ti mund të krijosh shumë bukur poezi. Puna është që në këngë ndryshon gjëja. E diti që edhe me Timo Floku mos më ka hecur në këngë? Nuk ka të bëj ajo. S'ka të bëj fare. Dakor, e kam unë keq kuptimin pra. Ndjes. Jo, me jo, Ka- le ta ka shikojmë shumë- si një opsion që mund bëjmë dhe Unë tekste, edhe sa me- aq më tepër u pagu kanë Se mirë. pak tekste kam bërë për këto me. E, po boll the këto se le na. Po këto sepse po të fus në kategorinë e estradës me cilën kam punuar, po të shpall përfaqësuese tash ti me që je këtu përballë, se nuk dua që të përmend emra të tjerë që nuk janë këtu. Po është e një eksperiencë e ngjashme që kam Ku e kaluar di ti që është përshtatur pjesa e tekstit tënd me këngën dhe ne s'pas kena dash me e marrë? Ose e ka vendos e kupton ti që nuk vendos, unë nuk vendos veton aty, sepse kam një kompozitor, është një pjesë tjetër që janë producent, është dhe menaxheri. Mirë, dakord. Dakord me dakord. Ore, unë kam knu këngë që s'kam dash me i knu, kam qajt me kokër të lotit. Po, dakord. Nuk ka, është një grup dhe nuk vendos ne ku ta gjejmë që tjetë. Ore, unë ta di që më përshtaten, unë për vite me radhë nuk kam ndruar. Dakord, Sepse pra, Po mos i E merr lëm, ashtu, mirë, je okay. ti që paragjykon dhe e mendon atë gjë. Për autor tekstesh ne vuajmë, ne i kërkojmë. Po, u shqye duke i kërkuar. Po, i I keni kërkojmë. para hundës Jo. edhe si shihni. Jo. E, mirë. Ku, ha, ti nga Gjermania? Ku? Mirë, Soni, dakord. E lëm të muhabet. Lebe të shi se ja fut këto, thot. Pastaj ka, kur bëhet kënga... Po ti këngë të Mozës nuk i kishe dëgjuar më përpara? Jo, më ma, Asnjëherë. se unë nuk e kam më ekspozu veten. Po si se ke ekspozuar ti, më fal, po Këngët njeriu- që i ka bërë me Gentin, po. Po, i ke dëgjuar. Po sigurisht që i kam dëgjuar. Po pse s'e Edhe ja shkonte thash mendja unë, atëherë që të për bëje çfarë? këngë me Mozën? Thash se po rruhet Sara se ka Po bërë një si sepse pasën. është marrë me libra. E, unë dhe kur i thash, tha jo, tha. Nuk bëj, kemi qenë te divani atje dhe tha jo, më tha unë çfarë çfarë po i thash unë ti duhet futesh. Dhe i kam thënë disa herë. Duhet të futem edhe për një arsye se kam dhe nevojë, kështu që unë Po mund unë ta ta kam bëj. thënë që është një gjë që Kam nevojë, po. Ndërsa kam nevojë do ta bëj. Por për Mozën, si pastaj ndryshon teksti këngës. Shiko, tani ka Mund ka ndodhur me 2-3, më fal se të ndërpreva, që janë poet shumë të njohura, në këngë nuk ka ecur. Po, sepse gjëja. është kadenca, është rima, janë të gjitha. Okej. Inshallah na ecën. Pse mos ta shikojmë se janë pozitive që mund Por ta nuk shkojmë. varet vetëm nga unë, ë. Unë mund të dua, domethënë Ora më jep kontaktin mua se i bëj. Po, se s'ka nevojë, mjafton të jenë Biles unë dy, kam dhe këngë tre. që kanë vi melodike, që i kam të kënduara dhe mund t'i jap dhe të Për kënduar. ato nuk besoj, sepse Me atë ne vuajmë shumë, për shkak të specifikës vokale që kam unë. Na, e kuptova. Edhe ky është debati i përhershëm me menaxherin tim. Edhe po ashtu edhe për pjesën e po ti, domethënë bulza është shumë e rëndësishme. Po, po, po. Se unë pa, aty kur ishte te pjesa e poezisë, aty pashë i përshtasje. Po, po, shpejt e shpejt më ven. Fap, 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 fap. Kjo është. Po, ora, Por ndryshon shumë. Unë thashë se do rruhesh ti. Ho, ho, thashë bëm. Po ça është kjo? Maskë. Jo, jo. Për të dhe kam. Jo, jo, se përba, nuk e përballoj veten kështu. Është maskë me... E kam bërë sot, kam fut Me balt. Do? Jo? Bëhen kështu dalin pikat e zeza. Bu, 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 moj mami. Ajo mendon se s'e dum, se është, se nuk e di se ça krijon në tru. Po, habit fare. Është e vështirë, nuk është aq e lehtë kjo. Po jo, si, po... Nuk është soft, është hard kjo, është vështirë shumë. Po i merr, ha? Dhe unë kam bëj shumë kujdes. Lavanderia. Po, domethënë, e merr personale, ndërkohë Jo, po kur ajo kur e pa një mendim kështu edhe e mban, nuk e nuk e po jo, po s'është ashtu, kush e ka. Diskutoj, po sidomos tani herë. Tani janë hap gjitha ato. Është si, sa herë për shembull unë mund të kem pasur që s'kam pranuar ashtu. Unë kurrë nuk e marr personale atë gjë. Po flasim për tekste muzikore, a ka nevojë, a s'ka, a ka bashkëpunim, a s'ka. Jemi gjithë hapur, thotë. Po patjetër, ne i kërkojmë. Tekst ka nevojë. Po, more, ka. Tekste këngë. Unë kum shkru për plot artista, për që kum kap lek. Po. Edhe pa ma qitë emrin heq bile, as dua emrin. Janë ndonjëherë kompozitorët vetë që e krijojnë atë. Ore, ne kemi pas, unë kam pas një super hit, domethënë, në bashkëpunim, e ka shkruajtur një super poete, mhm. që, dhe kur vjen puna, kompozitori ka thënë, unë këtë refrenin nuk e dua, po. unë do ve këtë. Po. Se s'i ka pëlqy. Jo, ishte shumë e bukur poetikisht. Po, po nuk këndohet. Nuk këndohet, po, po. Duhet diçka që këndohet. Domethënë nuk mund të merret, duhet një gjë dhe po, po. a ishte më e bukur ajo që u vendos në refren? Jo, ishte një gjë shabllon, por ajo ngeli. Po, kalon. Ecën me muzikën. Po, kjo është ndryshimi. Normal, se... Domethënë, edhe filozofi, edhe puna është domethënë që... Letrarizimi i tepërt e djeg tekstin. E djeg. Ti e do jo të letrarizuar, e do ashtu siç e nxjerr zemra. Pak ma, po. Afër zemrës, jo, jo nga cerebriteti. Dhe i bie, tashi që ajo tjetra ta merrte kështu që ti ju s'doni, jo, ajo e kuptoi, domethënë që... Po. Që është çështje përshtatje. Po, kaq. Çështje përshtatje, se nuk ka nevojë do. Ti s'e përshtat, e përshtas unë. Po, më mjafton ideja dhe kaq. Po. Normal.